Adhe, falimderit shumë që e sonte me i diskutu disa prejgjera më interesante që të kanë karakterizuar. Më mbrapa. Rato, lutem edhe tregom me disponim që shie dhe aje rahat, aje shnosh. Kurba, njësëm hund. Me 2 telefona, me 3 telefona, me sa telefona? 5. Me 5 telefona. Thash që ke mungur shumë rrjete sociale dhe kureshtja ka qenë shumë e madhe, se ku është adheu, me qka është duke mora adheu, ku ke qenë? Njëherë për gëzoj për emisionin, ma në fund të rdita. Mërë dita, okej, okay, se që sa kemi folë për me qenë studio. Shumë, edhe falimderit për ftesën. Falimderit ty që i këtur. Unë jam shput pak, një kohë s'kom pas as Instagram, as rrjetet sociale, as s'kom pas nevoj më marrë me vetën. Edhe kisha pas shumë nevoj, mi bosë të cënë, më largu pak për ekranit. Se a di që shpend, është një famë për koshme që e murëm, edhe nuk ki mundësi me e majtë mo. Se nuk jemi as doktor, as artist, as... Adi nuk jemi si dhe tjerë për shumë disa personaje që petentojnë me këthetra mi majtë. Qatë famë që e patëm kryu, edhe unë jo këmë thonë non-stop që është përkoshme shfrytëzoni për momentin sa të moni, si për anë biznesi, si... Për qëfar dëlloj aspekti shfrytëzoni se ka me kalu dikur. Edhe është absurd dhe më nëjtë është non-stop në ekran, kur s'ki shka jep mo. Po, por nëse nuk je në ekran, zakonisht njerëzit shfrytëzojnë platformat online, shfrytëzojnë rrjetet sociale që me ndejt aktiv, me ndjekësit, në një bashkëpunim, ti vendosi me u largu krejt, që ka nuk andodhë të të tjere që ka qenë pjesë reality show-ve, pjesë fëtyrave publike, ishte shumë i nevojshëm kjo shkputja dhe? Po, kam pas shumë nevojshme. Bilës para 2 dite kam qelë Instagramin, do për folëm bashkë dje. Po, edhe të shkruva si me di që e qere. Po, edhe shumë akum pas nevojshme, nuk e di po. Sa mbete pa Instagram, sa qëndrove largë social media? Më shkputje, nja 9 mujë ditë këmë shëllë, kështu më shkputje 3 mujë, 4 mujë, këmë shëllë një avë, këmë shëllë apet. Po që fa bërë gjatë këtyre mujëve, që kjo është pytja? Si e tove, si e shfridzove ditën, si e shfridzove mujët, a u qetsove, a reflektove mjaftu shumë? Po, këmë reflektu shumë edhe më qetsu, edhe këmë shfridzu mas shumë të me familjen të eme. Në regull? Dhe me thonë, është si një kërkim faljen dhe aty nëse në rëmbeu fama atë ku. Edhe rrisha ma shumë në Tiranë, ta shri mes Tiranës dhe Shqipënisë, po ma shumë, mes Shqipënisë dhe Kosovës, po. Ma shumë në Kosovë, ju këmë përkushtu ma shumë familjes, biznesit familjarë edhe merë ma shumë ata. Regull. Është komentuar shumë edhe vazhdojnë të komentohë shumë në rrjetet sociale dhe në përportale, edhe për gjatë shkputjes, je postuar shumë rrjetet. Unë nuk komentohëm, unë kesh kuptohëm. Kesh kuptohësh, pse mendojnë që kesh kuptohësh? Kur rrjet kesh kuptimi? Mendojnë që këtë storit i kam me tendencë. Unë e bëj pa vedije. Do me thonë, nuk jam i vedishëm për storit që bëj. Do me thonë, gjdo storje mendojt që e ke për dikant, po e folë për dikant, që nuk pëllën në kuptohet, pëse gjithmonë në të këkoreshtje për që ka postan atë bëhë? Pa, jenë mësu tash, për eksperiencët që i kam pas, jenë mësu që e lidhin, gjithë story temë, gjithë sanë temën e lidhin me në eksperiencë, me në tashni, me në lidhje, dhe praktikisht nuk është ashtu, unë mëjmë i pas për shamëllimi, unë të shokë bashkë, unë mëjmë i pas për ty në ikuna, pa kuptan, edhe ma lidhin direkt për dishka tjetër. Po, që s'kam shka, po, jo më pësu. Po, zakonisht në intervista pyet është për vajzat të ndryshme të showbizit, sa duke të flasim për këtë pjesë. Shqyra, zotë. Sepse po besoj që t'ka konsumu shumë, a? Shumë, shumë. A me ndonë që është abuzu me këtë pjesë në... është abuzu shumë, po, që shë tha edhe ti vetë, këtë pistoreve ka nardë, one nuk është që këm dalë publikisht ose këm thonë për dikën, për një person, për një personit të caktun që po, këm pas me ta, ose asë në këm e dalë me thonë dikur, për kërkën heqë ashtu, po, për me storive edhe artë kja që u konsumu shumë. Asociosh me laj me love story, me dashuri, me vajza? Ka ndodhë, tash unë që atë format jë më konë, apo këptonë, unë si më shku atë për shumë, me folë për shkencë, ose për, e kemi bo një sanë që ndodhë për dëshmëri, djemëtë, që e bojnë, na kemi bo në publik. Po. Jemi danë me një gocë, nuk në ka pelqy, jemi danë me tjetërë. Edhe veç mu më ka ndodhë, pi shumicës djemëve që shumë e kanë konsumuat pjesë. Edhe që ajo konë një ndërësujet, pëse këmë vazhdo më shkëputë. Qëka nuk të pelqenë që të botën e televizionit, adhe qëka të pengënë që të botën e televizionit, mënyra ndoshta si trajtohet një personaj publik,
ku e ke pa knajtësim? Bota televizionet e kisha thonë me një fjalë, po nuk është e hishme për televizionin. Për ok, zbute pak, thuma po, për televizionet. Bota televizionet është shumë e, më njoftë shumë personajë, shumë moderator, shumë VIP. Se këto dhe fjallën VIP e kanë kishku tu. Sot hinë live në TikTok e VIP. Ona është i dhe vetën që ato ja din nuk është që përfulli për tjertë. VIP është person, është deputeti, është ministrë, është kryeministrë që merë vendimet të rëndësishme për shtetin. Nuk është një VIP pëse hinë TikTok, ose pëse i dalë me një eksemision, i e bo vira. Edhe... Nuk e di, u konsumu shumë... Së disha me thonë për atë pjesë. Ku mendon që qëndron më mirë? Ku është më? Është but e egër, da. Është janë njerëz të pistë, janë njerëz të fllisht, që ata që i kam dëgjuar tonë janë shumë janë. Pse, çka i bën njerëz të pistë që po i quan? Çka e bën? A e bën për shembull nuk po i fus kët me një thes. Sonë ti për shembull në gjim edhe mama, aty edhe të ngjo, edhe këtu ku ke arrit me forca tuaja, nuk e po servil. Edhe njerëz të tjerë, shumicën që janë bosë servila ma të mdhej që kam pa një temë edhe që së kam i pa, në ashtë ta kur më. Që janë gjendë gjithë shka me bo, vish me najt in, vish me pas klikime, vish me përfull. Nuk ju interesën për shumë, andihot familja, andihot rrethi. Nuk ju interesën hiq komentet negative, vish me arrit aty këtë da. Edhe unë nuk jam pra pjesë për shumë, që edhe unë jam pa e gjyku, edhe unë jam shajt, edhe shana, sot dhe kësaj dite po. Shajt edhe Cristiano Ronaldo. Kër shajnë ata mu, së blogajsë së bërnirë. Se kur shash dhe kur komentosh mirje? Jo, ata është ofshin, zë më zbukon ata nuk kisha arrit të ku jam. Okej, eksperiencat në televizion i ke pasur edhe në Kosovë, po i ke pasur edhe në Shqipëri, të cilat kanë qenë kryesisht që kanë bëjnë me realitin përgjithsi, por unë dua di pak eksperiencen mes realiti dhe emisioneve në Kosovë dhe në Shqipëri, ku është thelbi, ku dalla në esencë? Unë mendoj që janë 100 vjetë para nesh. Pse? Unë për lidhë pak me liberalizimin e vizave. Okej, hajde lidhë më, se jam kurios me ditë. Po, është mendimi jam. Da me thonë, na e brezi babës tam edhe nonës e brezi vjetër jenë konë ma përpara se ata jenë konë në mbyllën. Ta është kemë natë në mbyllën në rinia, për së njësët e sa vjetë kemë në mbyllën si në burë. Edhe ata dole në rinia ma shpetë se na e panë për shamëllë. Kanë pa botën? Kanë pa botën, kanë pa kulturë ndryshe, tradita ndryshe. Edhe sa është kënë me një shtetë që edhe në këmë shëtitë shumë mërë dishka. Ta vërën synin dhe shka, din interesante. E po mendojnë që mungesa e shkëmbimit kulturave në Kosovë ka bërë këtë dalimin mes... Po, edhe jenë shumë të lidhën me Italinë, në isha përshamë në misionë në Italianë, nuk është që asha shumë të ashme, din mësme të rajtë. Po, po, po. E kanë marë kulturën atyne, misionët atyne, edhe jenë formate që dini, po. Në s'ka të dorën, po që këmë bërë dhe thënë, në Kosovë besaj. Po. Okej, përderi sa është diskutuar shumë mungesa jote në rjetë sociale dhe se qëfar për bëna dhe u gjatë kësaj periude kohore, është diskutuar edhe në një farë forme se a është atë dhe u single, ose mos atë dhe po të në më martu edhe është kupu të rjeseve sociale. Dole më në temë prapë. Dole më në temë prapë, që kjo pytje më ka artë shumë, nuk gudzaj më së me tabu. Po, po, jo, po, ne. Nuk gudzaj më së me tabu. One, edhe ti e pa vetë, që nuk kemë përsham me ta përnu ftesën e emisionet dhe me tomë, alaj, përshtamë e se më vetë, përshtamë e se më... Edhe nuk është vetë? Ja, ma mirë më se përnë, no? Po. Më së shko hiqë. Okej. Single vazhdoj me konë. Regull. Më kanë akuzu shumë, kërë këmë qëllë, më kanë akuzu, më kanë shumë mesajë, kërë këmë qëllë Instagramin që a me si martu. Po, s'ka ndodhë dishka të hapet edhe... Edhe kjo pytje ka qenë shumë. Edhe mbyllin e rjetëve sociale ma lidhin. Me dashuri, me dishka pa e lidhin. Okej, në regull, në regull. Sa jesh gënyu për njerëzve në përgjithsi? Adhe pjesë e kësa industrijet më thajtë që është e pistë, më thajtë që ka njerëz se jetë bëjnë gjithë shka për fame, mundohënë për mënyrat ndryshme, po... Sa t'ka shgëny? One si më shgëny veç për i botës televizionet, one më shgëny edhe për njerëzve shtonë, në jetë përdisme. Shamëll këm pas shokë që më rritë me ta dhe jë më shgëny, së da ditë në nuk folim bashkë. Po pse? Së nuk më duhen ata njerëz në jetë, përderi sa jam mirë, jam... Biles e më pëlqenë një thani, është e këm pa diku, sa t'ki famë, sa t'ki autoritet edhe lekë këtë kanë me tira telefonit. Këtë kanë me ta ardhafër, edhe onë e vendosa vetë më shkëput. I bojë jetën që farë e këmë pasë, ma private, mësë me dalë në permision e këtë.
Po, edhe, edhe në këtë pikë e vrejtë se kush po të qëndrënafë dhe kush nuk po të qëndrënafë. Edhe në këtë pikë e vrejtë a shumë mirë, se sa keshën top, merdhen këtë mrapa. Po, ne e disha fundin në kësaj. Edhe jëmë shini shumë bë njerëzve, shumë. Sidomos pipi shumë shokve. E ke diskutuar, a nuk e ke diskutuar me ta, ka qenë nuk ka i energimi të diskutim atë. Atë veç mjafton zotësia e otës selektiv më bo dhe mjafton. Okej. Okay. Dytre shokë mi pas të cakt. Nëse s'ka pas diskutim, qëfar do t'ju thoje prej studios? Nuk e di, basi nëse shojnë intervjiste, nëse je ish gënyur nga ta. Kom pas shokë në zdo cep dë botës, po bota është rëmë lak, da. Kështu që sa ma lak, su mi po. Okej. Okay. A e ke kryer me televizionet dhe me formatet të ndryshme, apo ke plan diçka pjesë e televizionit ashtë, pavarësisht këto kritikave që bitë dhe që komentohë shumë, ka një pjesë të audiencë që dojnë atë dhemë, dojnë me pa në televizion, dojnë me pa në intervista, dojnë me pa dhe një format tjetër, e ke mënduar se si do të atë ditësh? I fundit, se më pasramet në rikime e barës, do se di ku është. I fundit që ke, kërë kesh shkova në finalet Big Brotherit, që nuk është që e kam pa, po shkova, që që atë këm hongër, këm pije, këm e gëzoj një respekt për produksionin, edhe më respektojnë, edhe shkova si ish banor. I fundit që ma tha, ke bledmane, ta kur do me u këthy formatit shqiptare, emisionëm e. Edhe për e këthejmë prap të aja që thash ma hejët, nuk kom me thash ka me japë mo. Vesh me dalë aty tash një miri përsërit. A me ndonë realisht që s'ke qa me japa, apo ende nuk është një format në cilën do të shfaqet atë dhe pak më ndryshë që shfaqet atë? Nuk e di, po formatet që ka marrë pjesë, nuk me ndojma me marrë pjesë në ato formate. Se ka marrë u, tash në është atë delë në emision në e format që më pëlqen, ose në e moderim atë dishka, ato që se me ndoj kur. Nuk e më ndonë ishë moderimin atë, se atë dhe? Ska shansë, po delë në është atë dishka që ta thënë. Se di. Okej. Edhe bledi më tha, i fundit që ma tha ku dhe më mjërë këthy, thash, nuk kemi shka me japë. One, si ti opinionist, nuk me më bërë. Kemi nej profesion artist, ose këngëtar, ose ku di gjonë që mund është me dalë, me japë nej mesaj, ose... Po. Mesajët e vje, ku me japë bëllë. Kam shku aty ku kam deshtë. Po gjatë saj periuda dhe sot, po vazhdojnë me pa televizor? Po ishe formate që po realizohen sot? A shumë pak? Shumë pak. Apo që ka po të servohet në rejtë socialin, dështë? Në rejtë socialin, ma shumë. Televizorin nuk shuhi shumë. Që fakt po mendojnë për momentalisht për edicionit Big Brother, për edicionit Shqipëri, për i ke parë, ose keni... Unë jam shumë kurios me ditë mendimin tënë. I kam pa, në natë jë më kënë edhe live në Instagram rrëth Big Brother Shqipënis, i kam pa shumë pak. Okej. Po nuk e shosë si vitit kalonë, për shumë, si vitit kalonë së kam e pas, mo. Me nëmën që pjesëmarja dhe Vitoria Luizit, si krejtë që mëndojnë dhe tje. Qa shumë ka përmenë të Luizin që të edicion, unë mëndoj që kam e fitu të tretin të najtë shpijaj. Nuk e di, nuk e kam në mëndim se nuk e kam pa. Në tonë drejten se kam pa, vesh në rjetet sociale. Okej. Po du më ndalët e diqka shumë e veçantë për ty. Unë të kam rjetet sociale tashë e sako dhe e di që kenje dashuri dhe kenje kujdes shumë të veçantë për nënën tënde. Po kurse da nënën? E dojnë gjithë. Po ti nuk ndalën të e mbështet dhe nuk ndalën të e trajtu nënën. Jo ndështar si nënën, po e trajton si shoqë, e trajton si motër. Nuk e di. E trajton shumë në mënyrë që nuk më ka rastis me i pa për ftyrave publike sa shpeshe postan. Që është lidhja ka që veçan? Qëka e bënë ka që veçan lidhjen? Hajde, së përësaj që ndërshpa dhe i bëtë qefi nëse flasin pak për të. Po, jëmë kënë e vogër shpende dhe jëmë kënë smudë, këmë pas që smunë një dhe kanë vujtë shumë për mu. E këmë thonë në këtë histori, po ka ko që ka kalu, edhe që atërë kërë ndodhë i rasti më mamin që e kalej kancerin që... Edhe këmë pas shumë të fështire. Sonë e keshë atërë në kulmin tamë, famën teme dhe më mendoj që nuk ja këmë kushtu shumë. Kjo e din rreti anë e di që unë nuk është që tash e dua, din mas mundjes ose këmë da është gjithë, im dalë me ta, ja këmë kështu kohën. Po thjeshtë keni periudhë kohore, kur unë me nova që s'pja kështu i kohën. Edhe da është i zoti e kalej me sukses edhe tash sa harë shëtë mërzit në përshama, dhe din se i shkon me një ka njerë që amës për me i këthejë. Unë e marrë me vete edhe ndalë. Je largon mendin? Po, vishë i bim kjerit.
tash kem në Itali për shembull bashkë, u knaqa me ta. Okej. Okay. Edhe e kam si shok, si shoqe. Është së di, nëndë keqe nuk ka. Është shumë e vërtet që nuk ka nëndë keqe. Po thash, rallë ndodhë që ftyrat publike me i pa që e postojnë kaq shumë shpesh. Ma di e pa të që dhe me pas një trajtim do këtë një make-up artiste, mi Andrejsh Flokte, mi Abogrimin e... E qaj, shkat lëp nuk ja prish, i bilës që thash nuk ka dy javë që ka lej, sa më më shumë në gjujt, në poligon më shtu marë. Okej. Okay. Sa ja parë është, atë në kërë shumë në gjujt, tash po, shkova ma ta gjujt e marë. Okej. Okay. Do me, shkaj kisha botët flokt. Hajde, të shkojmë të bëjmë flokt. Në okay. Tja prishti për kërë gjojë, se dhe sa ka sakrifiku për mua, di që... Ti është ma e pakta që për... Po, ti e dim, vetë kanë sakrifiku shumë me në rritë, me në aprumë këtë ditë. Dhe më nona sa do pak mja kësi. Jo vesh mamit, po edhe babit. Mm. Po babin e kam pak ma kështu, më ka thonë, adi, në stop, mës më qitë në rrete sociale, nuk i ka qepë. Okej, okay, se ka qepë ekspozitë? Po, se njës të më akuzojnë aty, po babën e a ki gjallë, po kam gjallë edhe të furt, edhe është... Atër shumë mirë që e shkjellove, pra. Shumë mirë që e shkjellove. E duhe dhe ata, nuk më i minda, po... Okay. Prejnë, që ata kanë japë një këshillat dhe kur ke qenë me i riu, se kur ke qenë me i vogël, që edhe sot e kujtan atë këshill, që ndështë ta me nda dhe me neve dhe me publikun. Që atë kanë këshillu gjithmonë? Që atë kritikojnë edhe sot? Që ka të flasin, që ka tojnë me bo, që ka tojnë mos me bo? One e manë manë se one im dalë shumë herë të Kosovës, dhe im dalë atërë, kur dilëshin pa letra. Edhe ju këm dalë kundër shumë. Mm-hmm. Se isha i ri edhe në di, normal për një ka frikë për fladin e vetë. I këm këndërshtu shumë, po di shka më ka ngellë në menë, së që akëm thonë kur kërkuj, kërë më ka pasullë. Mu dhe vlavin, baba në darbë, të më thonë, pisi, pisi, kjo më nësë më lënë gjopa po. Edhe më ka thonë, falim në espi juve, që nuk më, sa vjetë i kini bo dhe ju këmë rrite, si këmë pishkur për këgjë e ishë, këtë se në të nga ka plëcu, po falim në espi juve që nuk më kini lujtë për qozin, nuk e kini bo këkën me më të rëkit në ndirë, e që se dja lujtë, më ka bo qëta të keqe. Tha i majtë një matë mirë atë botës. Edhe më ka shumë mirë dhe që ta fjallë në vesh nuk me arru, ku me marë me vetë. Okay. E pas ka bërë një formulim shumë të mirë se që keni sjellë dhe që nuk keni sjellë probleme në shtëpi. Se kjo është branga më madhe e prindve. Problemet si unë si vllave i kena majtë largë dhe e shtëpis. Uh-huh. Ta një jetën. Edhe që aja më ka arru shumë. Nuk harroj kur, në shtarë në ditë të një bodhë tatuajsh t'i kërë. Okej, okay. E dashurin që e ke për prindë dhe dashurin që e kanë prindrit për ty, a të bënë dëshiren që më bo baba, a e ke dëshiren shumë të madhe që më bo vetë prindat dhe? Po, sidomos, ku i shah shokët për shamë, që këtë shokën që e kam me vetë, është bo prinda? U bo prinda, po, ma shala okay. Ka në qikë. Regull? Si duqe, vlavi u bo babë. Okej. Okay. I kalin qikë edhe ati, një vjeqë tash i ka bo. A ja Gjimir? Po. Okay. Shumë. Apelaston, se zakonisht? Bilet, ja kom gjithë edhe unë e emrin. Okej, okay, regull. Ma kalon vlavi që ashto edhe... Ku i shok ta, sa t'lum të rionë edhe sa ju ka ndryshu jetë, apo, kom qif. Uh-huh. Nuk është ashe e bëjone në jetë shfenuna, apo u tënë, po... Pa pëse pa të ndryshon. Kom qif, po së jam i ndashu, së kom jam single, së është të mdash tasni. Okay. Atë viktimizohen atë ashtë? Ja, s'po viktimizohen, mi gjithë që kanë kohën e duhur në momentin e duhur. Atë e pse disa njerës ose një pjesë e publikut e kanë një përshtypje shumë interesant për ty që je shumë rebel, që je që nuk e ja plëson vitëshefin vetit, nuk i ndëngon tjerët, mundosh mësë mja prish vetit, e bën jetë shumë të mirë. Ku e kanë këtë përshtypje njerëzit? Tosh, mes me dasht vetën, unë s'me me dasht as ty, as ata, as këtë tjetër. Rebel nuk jam, po e bëj jetën me që ato mundësi që i kam mundon a më knatëse. Nuk i dijet, për shumë, jam qëtu sot me ty, që ato jashtë tash kur dalë me shku në shpi mundot me pështip kjere, për shumë. Mm-hmm. Mundon a me jetu jetën si më konë dita funit. Okej, kjo është mesaj, kjo është mesaj shumë i mirë. Do të vendosësht të bësh diçka në muajt në vazhdim e rikëthimin rjetës sociale? E kendo një strategji se si do të ecë kjo vetë? Pran vera. Vështë e di që kam akon vitë jam. Kam e qenë vitë ytë? Do. Qka po më të regon diçka tjetër? Se ta është të din që nga gazetarët, kur e thush këtë fjali, unë e bëj shumë pytje. Jo, në rjetët sociale, pa po më më shelë. Okej. Okay. Se qela veç, nuk e kisha kontaktin e një personë. O, në regull, dhe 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 Nuk, s'po tentoj ma shumë. Së di,
A përndon ftesa për darsëm? Unë e i përndon ftesa për darsëm. Bile, kur më firin për darsëm, s'kom qef kur më ardhë vetë, kom qef me kamerë me ardhë. Që e, unë e nuk thëmë kur jo. Darsë zot i vjen, ajo ditë, po jo. Në e hëpër një nuk e menaj. Okej. Ku përrin më shumë atë dhe? Përrin Prishtin, përrin Evropë, përrin Gjakov? Prishtin, Tiranë, Cërre, Lozanë. Kjo është preja e famshme. Ku për e gjenë vetën më shumë? Ku për ndihesh më rahat? Po të pyes sepse lëvizat gjithkohës. Më rahat me thënë drejtën në inë në Tiranë. Së tash atje e këmë kryu rrejtën shësnisë. Dhe në inë më ndryshë se unë e më këthu në Kosovë kërra pandemija. Se këmë jetu 13 a shtetit. Kura pandemija, thash përkëthejna në Kosovë, përri me familjen, për kalej që të kohë, sa është lockdown. Edhe këthejna pra pjetës teme normale, pa... Ra puna që aplikova të përputin, edhe atër kryova këtë në Tiranë. Për një na mirë, edhe në Kosovë. Ku ke më shumë shëshni? Ku del më shumë kur je, për shumë nësi e në Prishtinë? Del më shumë, jetën e natës atje më shumë, se këtu? Edhe në Prishtinë e bëj, po atje më shumë. Atje qëtoj na, atje më delë zëngjiri, keq, shkoj. Në Prishtin ma rralë. Në regull, në regull. A dhe mu bërë shumë qefi që ma besove këtë intervist, sepse me thënë vërtetë përveç në sistimi tim, kanë shkru shumë edhe me të pasit në studio. Në basë edhe formati e bënd vetën, kështën shumë dëshirë me të pasit RFM, shu që falim derit shumë që kënë studio. Unë përgëzoj për emisionin. Falim derit shumë, unë e përqëndrojnë bra, pa që kam e qenë vitë jëtë, unë e kam e të përqëllë shumë mirë, se që kemi bëa dhe cilat jënë thashtë RFM-et edhe që ka kam e pas një të mëndën. Ta që ndrojnë numra, që kam e shëllë Instagramin e... Ok, jemi në kontakt në lome ditë gjithë. WhatsApp ose diku tjetër, dhe shpesoj që të kesh shëndetin dhe gjitha planet realizonat. Pashkë me, shumë falim derit shumë.